Die Gamfalun metonna. Ok. Metonna. Ok, se Donaldi është fan, Donaldi është fan si zjarrit i saj. Ajo mos harroni njerëz del më rallë në intervistë se Fatos Nano. Dhe ka mbi 2 dekada që këndon. 2 dekada, more, ka miliona fansa, miliona klikime, edhe vjen tek ne. Vjen tek ne, zonja zotrin, për ju, për ne dhe për të gjithë. Elvan Agjata! Hey, po si je? Po si je? Po si je? Atë lodi rruga. Si ndodheni? Atë lodi rruga. Publiku, publiku në këmbë për Elvanën. Ka paguar gjithë biletë Elvana, po jo tu, tu zhvendi Elvana. Faleminderit, faleminderit. Tu, nana, unë jam se vlon deri rrugë pastaj. Faleminderit, faleminderit. Okej. Lash. Okej. Mirë, mirë. Me mua, me mua. E ka paguar biletën vizit. Po lutem se ka çdo kjo më, ka çdo më, o një, të lutem ulo aty të marrim intervistën Elvana. Marrim të heqim qafë e intervistën tani të lutem aty. O, bo, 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 aman të keqen, ola. Qa ke bërë, si keqen? Fol pak për jetën tënde. Okej, falenderit shumë Elvana. Qa përnesjeni, mirë si ka duat. Mirë, si ndodheni. Mirë, falenderit juve, mirë. Falenderit shumë që erdhe Elvana. Po qa ke rëmë? Falenderit shumë që pranove ftesën. E shumë kënaqësi. Pa emocione. E shumë kënaqësi. Pa emocione, Donald. E ftuar është si gjithë tjerët o kota. Jo, një sekundë. Unë vinë nga Andromeda. Sa të prezentim që bët ju. Nga Andromeda. Unë vinë apësi nga Marsi. Po vinë nga Marsi. Të përqenë Marsi? Në përqenë. Po, vinë nga Marsi. Jo, përqenë toka më shumë.